prosim deje, unë jam Armela Filipaj. Sot ju të tregoj një esej që kam realizuar për vendlindje time. Vendlindja ime Shkodra. Shkodolosja. Për qafun kur ti me duke e cë pedonales, lopë mi për këzelre muja zimulani. Shok të dashton, që ta dini jo, të në Shkodër, mulani është vesi dimnit, se dimni është gjithmoni vishën për klimës mesvetare, që përfshin tonë vijen bregdetare shqiptare. E kështo, kjo perendesha dhe reprendimi tonë, Shkodra, ka marrë hisën e vetën. E, roza fati, jo milas, pa u përku njëherë, zdo sheku guma zguri e ngulit i ranin e historinë e vetën. Pa pritur vishin me ka diko një varkange, qyrë se erdhe me haltuin, në ka marrë për zotnin tënde. Buza me shkën veshën vesh, po të gnaqe shpirti, kur asisht ta konsult dhe arti, që mbojnë gjallë kulturën shkodrane. A, sa, me lësa bukur i kanë këndu kësaj vendlindjes teme, gjithmonë për dashni, se Shkodra është vetë dashni. Dashni në këngë, poezi, humor, piktur, fotografi, film, basketes fetare, histori e sport. Shkodra është mozaik dashnie. Thurën është bukur prej figurave që nuk kanë me vdekur. E zoni tyne, kam i e hu gjithmonë. Po ta merë mendje që pas një gruaje e të fortë që lufton historikisht me ruajtë identitetin e vetë si burnesh. Kam u mshef një shpirt vaznor, sidra të cilit përgdhelit prej artit, folklorit, traditës të pakrahasueshme. Me ahun dore të dialektit, me muzeun e fotografisë, me teatrin, me kishat e xhamiti, me tavën e krapit, e shkodran të vjetër që dalin me biciklet andej ka shiroka, e me zdo gjallë që ndërton imazhin e një e kryeqendre dhe yrut, e që vargiset me ndjen teme, po ju përshnes. Mas e leni pa orën Shkodrën loce, me ndi humorën e kangen, me lezule të sim, e me thith arin e dogës që shëran shpjetin. Nuk po bëzhën ma, se a zhegi, e në zhegi, ta në Shkodrën plen. Faleminderit.